Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në një tjetër video këtu të kanali im. Wow, bie shi, edhe nuk di njeriu se si ti mbaj flokët e shkreta. Okej, të i rregulloj me kalimin e kohës. Ftoht nuk është njerëz. Nuk ju kam updatuar fare për të rejat, por do t'ja nisim sot edhe deri në fund të kësaj videos do t'i shikoni dhe do t'i dëgjoni të gjitha gjërat. Gjëja parë është që kemi ndryuar qytetin, edhe kemi marrë një shtëpi të re në një tjetër qytet në Gjermani. Dhe ajo çfarë duhet bëjmë tani, të fik pa këto pshirset, duhet të shkojmë tek zyra e regjistrimit të rezidencës. Pra ta ndryshojmë nga atje ku ishim edhe ta vendosim tek kjo tjetra dhe mua më duhet të shkoj rrugën tani. Ra të numrin 4. Te nisemi, jam gati, vendosim më dipin edhe ikim bashk të bëjmë regjistrimin në komun. Është gjëja parë që duhet bëni sa po vini në Gjermani. Më ka bërë mirë kjo eksperienca që i kam bërë gjitha gjërat vetë, sepse kam mësuar shumë gjëra edhe mund të ndihmoj këdo nga ju për fillimin e jetës në Gjermani. Dhe kjo gjë po më bën shumë mirë edhe me gjermanishtën, sepse mësoj tekstin që do të flas atje. Pra kam mësuar si të them, unë dëshiroj të bëj regjistrimin në komunë, sepse jam rezidente e re në Gjermani. Kam mësuar të them çfarë dokumentash nevojiten etj etj. Domethënë këto gjërat që parashikoj dialogun me punojësit e zyrës që më stri atje kështu si bufe. E ndërkohë mësoj edhe pak gjermanishtën. Do jeni me mua të gjithë ditën sot, do bëjmë gjëra shumë bukura, kemi gjëra për gjerë për shtëpinë e re. Okej, për 200 metra do të kthehemi në të majtë. E po thoja, kemi gjëra për bje për shtëpinë e re, kemi për të marrë Mauricën se ka ikur që në mëngjes diku, edhe kjo është një lajm tjetër i bukur, që rini këtu me mua, edhe mos u mbisni asnjë sekond nga kjo video. Tu ngjitur me zyrën ku bëra rezidencën nga një qendër tregtare shumë të madhe, por do t'ja tregoj pak më vonë. Më thënë sa dal nga ky dyqani, por sa futa, keni pak, kam gjetë fustane. Edhe dua të provoj 1 2 3 4 5 edhe 2 pal pantallona. Ah, kam edhe një të bardhë, 6. I provojmë edhe i shikojmë bashkë. Do thonë ju pse fustane tani edhe që ikën në Gjermani. E po vjen vera njerëz. Do bëjmë ndonjë oftim me diell me gjëra të bukura. Ky është i pari, jo ndonjë gjë e veçantë. Kjo është veshja dy. Që s'po pëlqen, mund tjetë fotogenik për në video. Provova këtë tjetrin, e kam pak të gjërë. Barova punë me rezidencën, bleva edhe disa gjërë që do t'ja bëj unboxing tek shtëpia. Tani ikim, kemi 40 minuta rrugë për të shkuar tek ish apartamenti par i Joni këtu në Gjermani, të marrim postën, të shikojmë nëse na ka arritur letër, një dokument që besoj se ka disa gjëra të rëndësishme, kështu që ikim t'i marrim. Vendosim edhe pak muzikë të mirë. Erdhëm tek lagja vjetër. Kështu do t'i them lagja vjetër. Inshalla është dikush të më hapi derën. Ja ku e kemi edhe emrin akoma këtu. Kemi një letër për Mauricën. Hello! What's up? Welcome to the channel! Qa lajme është të mija dhe të bukura ke? Më në fund do i këtë flejt gjumë se më diqen. Hajde, hajde do i tërkësh të shpia? Qa? Lajme të mira pra? Po. Ku ishe dhe i tani? Ishe dhe ekskursion. Kam shumë gjërat e kjo pakoja, që kam shumë gjërat e gjërat e shpis, po të ndjerim diçka që na duhet tani, në para se të filloj edhe të bëjmë boxin gjithë të shantën e madhe. Mauricio, hajde! I kam bler burrit një pal shapka, edhe vetes se kam bler një pal shapka, që të mos ecim pa shapka të të shtëpia. Duhet ta pastroj mirë e mirë. Shikoni sa të bukura i kam bler shapka të mia. Jeshile mente se hapet koha tani. Pak spirit pranverore. Ti tregojmë pak se çfarë na solli Mauricius sot që erdhi në shtëpi. Çokoladat e preferuara për momentin. Kemi, pas kemë marrë dhe ti kështu, po kemi në shtëpi. Bretel. Voskla. Si le duan, bretel. Ta. Nga duen ta snack sot njerë, se kemi Big Brother. Një patatin, kafe këtu. Prisni, prisni, se nuk ham ka që jo shumë dhejtë në këtë periudhë. Kemi edhe banane. 2, 4, 6 banane, ndërkohë që kemi këtu
2 katë 5 banane që duhet i bëj kekun ose bukën e banane. Dhe këtu janë tasat që merr Maurizio bukën me vete, që ti do të ti lajm. Se si ke mbaruar ushqimin? Çi kalon këtu? Mirëmëngjesi nga dita e dytë e kësaj video edhe nga mëngjesi i tretë te kjo shtëpi e re, e cila akoma nuk ka mbaruar së lari. Nuk është se do lahet vet, unë do ta laj, por jam super dembele sot, sidomos sot. Sot u zgjova me Terezi, u mora me veten time, thash prit ta motivoj njerë veten time nga ana e flokëve, pastërtisë, e rrobave që nxora, shqyr më në fund nga valixha, edhe pastaj ti dedikohem me shumë dashuri shtëpisë. Por shtëpia pret, kurse ju nuk prisni, kështu që sot fillojmë direkt me një super haul të gjërave që kam bler që nuk ju atregova dje. Do kemi edhe haul për veten, do me thëm për roba, do kemi edhe haul për gjëra shtëpie që janë ande nga guzhina, po fillojmë njerë me këto të bukra gjëra tona. Do kemi, kjo bluza më duke të durat, e ka bler Maurizio. Kjo të regojnë që se ti një bluz nga Nike, edhe ishte me ullje nga outlet. Kje po e palosim, se nuk e di nëse e ka për veta apo e ka për dorat. Diçka shumë të nevojshme kemi qorapet, edhe këtu kemi 3 pal qorape. Numri është nga 46 në 50. Këtu futet këmba Maurizio, së mendoj një vetë do me thënë. Edhe duke mendoj të numri në këmbus, që të regoj pak se sa fat ka kur merë atletet të bukura, modele gati të fundit ose dhe të fundit ka gjetur me super çmim. Prisni. Po në outlet mori tek New Balance atlete, mori, a i nuk donë të faktikisht, po ja mora unë dhe insistova unë, sepse i duesh një par atlete, nuk la kanë ardhur këtu të shpjare akoma të gjitha valigjet, edhe ka vesh kostum sportiv me një pal këpuc atlete, kështu që mendoj një vetë sa keqesh edhe ka shtë lutan bli një pal atlete, edhe kur pash që ishin në ofert, janë unisex, vishen edhe për femra edhe për meshkë, janë super të bukur edhe kombinushme me kostumet e ti sportive, edhe e gjendi do të sajmore. Këto atlete, me sa mbaj mënd, nëse jam me sakt, kur i bjo motra ime ishin 100 e ca euro, ndërsa Mauricios 24 euro ja morëm. Super blerje, po vetëm se ka numrin e këmbës shumë të madhë dhe ka fa të njërës. Aja ku e ka qmimin, nga 100 ishen bërë 63 edhe nga 63 24. Iku, kjo e Mauricios, filloj me gjerat e mija. Gjerat e mija, ja, pastro, më dalin shenja, po një e ka marrë, shikoni që e kam hapur pakon me 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sa të ka? 8. 7 ka blënda, një e ka marrun për të pastruar, a disa pastro. Se kam bërë tjetër? Edhe këtë kam hapur, a, këtë dhe t'jo të regoj edhe juve, të Primark i kam bler këto gjyra që do shikoni tani. Edhe nëse jetoni në vëndet të nxeta, sigur të nxeta, të ftota dhe të thoja, është shumë e nevojshme që t'keni bluz termale, të cilat janë të holla, por ju mbaj super ngrot. Shikoj që kam marrë për vete, një par streqe të zeza, super të thjeshta, thjesht streqe të zeza, të cilat ishin 4 euro, masa së kam marrë unë, nuk i kam provuar, thash qoftë të vogla, qoftë pak të mdhaja, mirë janë se 4 euro dojnë. Shikëm qërë kemi tjetër, seriozisht për vete kam marrë unë këtë që nga shumë e madhe, që më ka thënë truri, është extra small, lutë e thjeshtë kështu thjeshtë. Qërë kemi tjetër, kë poshtë shumë i bukur, me një golf të zdi, se kam bërë edhe një golf të zdi, po të ta shikoni tani për pak. Edhe extra small e kam marrë këtë, 5 euro, kjo gjëja. Kam marrë roba për të ndruar, dhe i ditën, kur të shkojmë të shtëpia jonë. Nuk jo kam thënë, nuk është kjo shtëpia ku do të qëndrojmë për gjithmonë, kjo është shtëpi që do të rrimë prap një muaj, ose maksimumi 2, dhe i sa gjëjmë atë shtëpin që unë ndërroj. Edhe i kam humbur pak shpresat se do t'a gjej, por nuk dorëzohem. Kemi këtu diçka tjetër, a një kanatiere. Shikoni kam marrë gjëra bazike, kam hapur në internet se çfarë do garderobi të ketë patjetër, do të thënë këto gjërat bazike që duhet kemi në veshje, edhe ashtu po përpiqem të blej që të mund t'i kombinoj. Një kanatiere e thjeshtë, ngjyrë blu apo e zezë, nuk e di, extra small, edhe 3 euro kam bërë kjo. Me gjën tjetër super të nevojshme që janë qorapet, këtu kemi 37 deri në 42, a këtu janë për mua të bardha të thjeshta, edhe ka 1, 2, 3, 4, 5 pal. Kam marrë për vete një korse, do t'a provoj për herë të parë dhe do t'ju them se si është, e kam parë të disa influencer, edhe kam dëgjuar fjalë të mirë, kështu që le t'a provojnë. Një golf
i bardh edhe me vizat të zeza. Dhe kjo masa extra small dhe ka bërë 10 euro, kjo që nga gjëja më e shtrenjtë që kam marrë. Iku një çantë, kalojmë te çanta tjetër. Një par bijame duhet në garderob edhe sidomos kur bëhet fjalë për bijame të zeza edhe kështu të buta edhe të mira. Kështu që i mora, kam marrë masën më, nuk e di se si do mrin, asgjë nuk kam provuar, por mund t'i provojmë edhe bashkë. Për shikojmë. Gjatë rrugëtimit tonë së bashku, masës janë shumë në dhaje. Jo, nuk duke nda është në dhaje, jo, jo. Fix t'i lajmë, sot t'i pastrojmë, t'i regulojmë, t'i veshim, t'i provojmë. Pra dalë djeli sot o zotë sa këna kur janë. Pra bijama edhe për burin, jashile, nuk ishte më të bukura se këto, më vjen keq, por të pak të tiket në për shtëpi. Tani, ta mora se mango, se ju hyret aty me mua. Kam bërë blerje super të lira. Kam marrë një xhup të lehtë për me këmish ose me një bluzë të bardhë poshtë, është shumë e bukur. Edhe me jeans edhe me pupa të vogla. Ja çmimi nga 50 ishte bërë 30, nga 30 26 edhe nga 26 19.99 20 euro. Tu kam një pal pantalona që kanë super këtë detajn të këmba, ja. Vinë të lirshme të gjëra për në verë, i kam marrë, por edhe pranverë vishën se ngjyrë kafe. Ju thash kam marrë një golf të zi edhe ja ku është tek mango, super material, për ku them super material e them se edhe i kam testuar produktet e mangos, kur kam qenë në Shqipëri, blia vetëm të mango edhe të Zara, kur isha në punë, sigurisht që kisha rrogën time edhe mund ti përbaloja çmimet. Edhe po, mora një tjetër golf të zi, sepse nuk vdesin gjërat e mangos, kjo është eksperienca ime. Edhe një mini çantë këtu me fustanin që më pëlqeu më shumë nga fustanet që provova. Edhe ishte ky roza, 10 euro e mora edhe këtë. Ky ishte pak i gjerë, edhe mund të jetë edhe më i gjerë sipas parashikimeve të mia për të dobësuar deri në ver, po do e ngushtoj. Ka çishi njerëz, a keni çë tjetër? Oh, mos ka edhe këtë këtu, kam edhe një bluzë nga Karl. Duket si ngjyra bardh, po vjen në qumësht. E kam marr këtë bluzën për xhaketa. Vetëm mendoj bluzë të shkurtër me xhaketa për kur të hapet koha ose kur të shkoj në punë. Ja ku ishte edhe çanta fundit, kemi gjetë edhe kuzhinës tani. Ja si ja shtoj un punën vetes tim. Bravo, bravo. Me zi po prisa ta bëja këtë video që ti nxjerr gjërat nga çanta, të filloj të sistemoj edhe të marr shtëpia pak e shpije. Te Rossmann kam marrë këto gjëra. Produktin e parë kam marrë gabim, tani dihet kur shkon në një shtet të ri, gjithsesi do t'i marrësh gabim, sidomos kur ke probleme me gjuhën, edhe nuk ke dhe internet që të vësh Google Translate etiketat. E heqim këtë. E zonja shtëpis nga ka sjell disa gjëra edhe një nga gjërat e reja që kishte bler për ne është kjo këtu, për makaronat. Mund ta kishte bler pak më elegante, por në fund të ditës jemi njerëz të përkohshëm për të pastruar tualetin, për ta hedhur në tualet, domethënë. Një palë doreza që të laj mirë shtëpinë bija ime. Kjo zonja shtëpisë na ka sjell dy palë perde sepse siç e shikoni këtu mbrapa meje, edhe përballë meje, edhe në kuzhinë, përveç se në dhomën e gjumit nuk ka perde. Edhe na ka sjell dy dhe tha i kam sjell, por nuk mund t'i vendosni dot se mungojnë disa gjëra, edhe është duke nuk ka ardhur. Ka 3 ditë që i ka sjell, po se si jetojmë ne, mendojeni vetë. Tu kisha bërë një letër kuzhine, po që e kam përdorur, sepse spret puna. Përdojmë me një aromatik për roba, edhe këtë që të laj pjatat para se të vendose në lavastovilje. Kjo çanta na duhet se do bëjmë pazarin. Marrim çantën që e ka sjell kjo e zonja shtëpis. Shikon çanta ka sjell durat. Shumë kohë e buku njerës, me zi po pres të dalë, ose dua të dalë, me zi po pres të bëj punët edhe të dalë. Po do dhejtë kisha e në i shoqe, djem pak vetëm. Nese, mos të bjem në demoralizimin e Gjermanisë, vazhdojmë me durata që nga ka bërë zonja shtëpis, edhe këtu kemi dy cutting boards, do me thënë që pre. Oh, kjo është një gjë shumë bukur të dashur miq. Shikoni pak si një dhuratë cute, edhe është një guvert, po, guvert, kështu i themi në Shqipëri. Jeshile për Berin. Beri! Okej, okay, më ka kap dalga sot. E di si jam njerëz, jam në limitet e demoralizimit dhe mbajtjes së vetes, prandaj e marr veten shumë të mira me humor. Edhe sidomos kur e zonja shtëpis na ka sjellë një tigan për të gatuar. Ka thuar gatuaj unë tani, se siç e shihni mori që nuk është në shtëpi. Kemi edhe një këshu që t'ju urrahim mirë mirë ju që nuk komentoni, ju që nuk bëni like edhe subscribe kanalit. Për vetën.
nga që ka edhe kjo. Pse mendova që kishte gjëra më shumë? Ja edhe rumuja tjetër në shtëpinë time. Vim prap këtu te ky qendri që të heqim etiketat, do ja është të gjithave edhe të filloj ti laj. Ti laj e ti thaj me qenë se ka diell. Po këtu nuk është se vuan për ti thar, se lavatriçet kanë tharse, në shtëpi është ngrohtë, janë këto të ngrohjes edhe të ndihmojnë shumë për të thar rrobat për 5 minuta. 30 euro ka marrë për dallarat e Zara, se shikoni. Nuk e di nëse shihem aty, po këtu besoj se shihem. Nuk i rezistova dot pijamave, këto janë bashkë me shapkat e reja që bleva, më pëlqejnë shumë, edhe materiali është shumë i mirë. Mund edhe kisha bler dy parë. Okej, okay, pantallonat i kam veshur mbi streçet që kisha, por janë të lirshme, masa M, edhe rrin shumë bukur. Si ju duken? Si ka mundësi nuk na ndan këto gjërat e frikshme kudo në të gjitha shtëpitë që ne shkojmë. Nuk është e frikshme, jo, po mua ma jep këtë ndjesinë. Do shikoj një kavike që tundet, edhe ka dhe kështu lesh dhije këtu deri e çash këtu ama. Një velenc. Hajde, hajde. Edhe me qirit i kërkoja këtë shtëpi të Gjermaninë, nuk do i gjeja me elemente kaq frymëzuese. T'ja tregoj dhe pamin me qenë se ka diell. Shikoni pak, njëra dritare. Kjo është dritarja tjetër, prap me gjelbërim. Kalojmë këtu, edhe në kuzhinë është kjo pamje, është shumë e bukur. Po ta vini re, gjithë kjo vila është e rrethuar me gjelbërim, me këtë pyllin këtu mbrapa që do t'ja gjejmë hyrjen edhe do ta vizitojmë. Ka një super obor të madh në të gjitha anët. Është edhe një super ko e bukur sot. Ti lë këto këtu, si thoni. Se unë ndërkohë që jam në shoqërin tuaj, mos të vë dorezat edhe të laj tualetin. Një dorashk, vëm edhe dorashkën tjetër. I di qonë kujtër tani Mastrolindo. Janë ca meme me Mastrolindo që kanë vënë Kristi në Big Brother. Halo! Filoj, majnë këtë. Si ti bësh punët e shtëpis sa më argëtuese. Kthehemi te nga ana tjetër. Dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Ka tjetër të hedhim, ka është mjafton. Kur është e gjithë, ha? Po hë miq, shna thoni ndo një gjithë interesante. Qa keni bërë? Si ka gjithur viti ri shkollor? Viti ri 2023 në familje tuaja, në punën tuaj, në karjerën tuaj, në dashurisë si keni qënë këto ko, mirë jeni nga çështjet e zemrës, më shkruani në çfarë periudhe jeni, se unë jam në një periudhë të shkëqyshme, siç mund ta kuptoni. Unë vazhdoj të ndroj shtëpi, laj shtëpi, pastroj shtëpi këtu dhe e bukura është që rri vetëm një muaj. Pastaj ndroj shtëpi prapë. Nëse tani të flasë seriosisht se edhe më pyestim, për te çështje së gjyqit, unë ende për situatën time kam disa gjëra të paqartësuara, por nuk dua t'i marr gjërat me stres njerëz, përkundrazi jam shumë e lumtur me jetesën këtu në Gjermani. Edhe me se si po shkojnë gjërat deri në këto momente, sigurisht që probleme edhe ulje dhe ngritje jeta ka shumë, por e rëndësishme është që ju të mos dorëzoheni. Dhe të gjithë do t'ju avërtetoj më së miri kur të tregoj gjithë situatën. Besoj për nga një muaj. Për momentin siç motivoj veten time ose me të qëndrurit unë motivuar, dua t'ju motivoj edhe juve. Po shikoja tani këto maskat që kam marr të fytyrës. Nuk e di sa e njihni ju këtë brandin Innisfree, edhe kremin e diellit e kam po ashtu. E kam përdorur, do ta kem në ndonjë çantë, nuk është këtu. Por këto maskat janë super të mira për fytyrën, edhe tre më kanë mbetur. Keni parasysh nëse i rastisni, unë i kam marr në Tiranë, blini sepse do ta vini re direkt diferencën te lëkura. Tu është bërë akull, i kam lënë të aerosen. Edhe zot saftot. I bëllim. Ju lutem më sili jastekët shqiptar, nuk mundem dot me këto jastek katror. Edhe nuk janë as të plot, po shiko si i bëhen, shtypen nga gjitha anët. E di që edhe shumë për jush më keni thënë shkote turku, shkote turku, po unë sa mësoj turku në një qyteze, për shumë të Vupertalit, vi këtu të tjetra, edhe duhet gjithë ku është turku këtu. Zdi një ju shket asit i sistemoj. Ka një si me ndoni sigur të dalim edhe të bëjmë një ecje së bashku, sepse sot kam nuhatur shumë solucione. E duhet të tregoj pak edhe lagjen, ku jemi, lagjen e re.
I të dalim tani, sorry se kam makinë, me një kamerë në dorë dhe ti tregojmë lagjës që kanë një youtuber këtu. Duket sikur jetoj në një autostradë, por jo, këtu kemi një pyll super gigant, që ju a thash do t'ja gjejmë hyrjen, e ndërsa këtë shikoni pak sa bukur është, e gjitha kështu me shtëpi të vogla. Janë pak a shumë të njëjta të gjitha shtëpiat si kjo, por ndryshon vetëm kjo këtu, e cila është si Jumanji. Sepse e kanë bërë kështu këtë shtëpi nuk e kuptoj. Është e gjitha me pemë, me fije, me gjëra. Nëse se mos na shikojnë me kamerë dhe na denoncojnë pse po filmon kjo shtëpinë tonë. Bëjmë një ecje, bëjmë një çik vrap të lehtë ose ecje të shpejtë. Edhe kthehemi prapë se vjen Maurizio, erdhi orari. E di që kur më shikoni në këtë video, po edhe unë e ndjej, është pak si jetë e vetmuar këtu në Gjermani, edhe sigurisht që një gjë që ta zbukuron jetën është të kesh afër shoqe, njerëz, kushurinë, sidomos motrën, pra nëse do të ishim në të njëjtat qytete, po përveç se kësaj qetësia në këtë vend ose fakti që nuk të flet njeri, nuk të ngacmon njeri, nuk ndihesh në siklet nga asnjë njeri, është diçka që mua më ka munguar në Shqipëri, edhe pavarësisht gjërave këtu në Gjermani, kjo është gjëja që më bën të ndihem super mirë. Të tjera do t'i rregullojmë edhe familjen afër, edhe prindrit, edhe shoqe, edhe gjëra të tjera, këto vijnë me kalimin e kohës, pastaj. Do bëjmë durim. Zot, nuk ka gjë më të bukur se të vish në shtëpi, edhe të jetë erë mirë, edhe të jetë pastër, edhe të jetë rregullt. Besoj se kemi ardhur në fund të kësaj videos, unë tani do ngrihem, edhe do bëj darkën. Do bëj darkën sepse Maurizio është në vonesë, akoma nuk ka ardhur. Kështu që po ju lë me kaq, mos harroni të bëni një like te kjo video, mos harroni të bëni një subscribe këtu te kanali im për pak motivim, edhe ne do shihemi te video tjetër. Muah.